Jemi rikthyer në rubrikën e 7 për të folur pak për botën e lulëve, në fakt edhe se si ne mund ta bëjmë ambientin më të bukur dhe shtëpinë më të bukur në fakt me anë të luleve të ndryshme. Dhe ne kemi trajtuar në fakt edhe disa lule interesante që sjellin fat, mbarësi dhe pastori, kështu që na ndiqni emisionin ton sigurisht në Aventurat TV në tipot 269, por nëse u mbisni në YouTube emisioni pozitiv. Visaris, besoj se është aq interesuar në fakt për ta dekoruar shtëpinë me lule, duke qenë se meshkujt në përgjithësi nuk është se kanë ndonjë pasion për ta bërë shtëpinë dhe për ta dekoruar sidomos me lule, por në fakt të këshilla mund t'i japim për të gjithë nënat, gratë që sigurisht janë shumë të apasionuara pas luleve, por edhe unë gjithashtu i kam shumë qejf. Them drejtën, Dafina, unë nuk është marrë vesh shumë prej mbjelljes luleve dhe dekorimit, po sigurisht që në kushte tjera jam gati që të paguaj një dekorator për ta rregulluar ambientin me lule dhe ta bëjë në mënyrë profesionale. Kjo vjen edhe si pasojë e faktit që kur isha në grupin e dytë në Kopës, ne kemi mësuar atë këngën sa i dua lule, i u is the dit. Kaç më dy vargje më. Shumë mirë, tani do flasim pak për lule natyrale, që se si ne mund të kujdesemi për këto lule natyrale dhe se si mund ta bëjmë sigurisht ambientin tonë, shtëpinë tonë më të bukur. Do filloj me këshillën e parë, bëni një prerje 45 gradë të bishtit, pra si anësore, jo drejt, nga mesir deri poshtë, dhe kjo bën që lulja të ketë një jetë gjatësi më të madhe. E di e këto disa? Jo, 45 gradë, nuk e di e në faktë, shumë rëndësishme pjesa gradëve. Po, përdorni një filxhan çaj në vend të një vazoje, kjo vlen për atë lule në fakt me bish të shkurtër, të cilat nuk keni pse të hidhni poshtë, i lidhni ato me një fjongull dhe i vendosni në një filxhan çaj, e cila sigurisht e bën edhe të lehtë ndrimin e ujit. Ne na ndodh shpesh në fakt që mund të mbledhim ndonjë lule të vogël në për bar ose lulishte dhe i vendosim, i mbledhim dhe i bëjmë sigurisht për dekor për shtëpinë tonë. Një tjetër mënyrë për ta bërë shtëpinë tonë të bukur me lule është gjithashtu për të hapur gonxhet e luleve, i vendosni një herë në një gotë me ujë të ngrohtë për 1 minutë e më pas i lini për 20 minuta në ujë të ftohtë. Ata do të arrijnë madhësinë e tyre maksimale, pra kur ne kemi lule që janë ende të pahapura, kjo metodë pra funksionon më së miri dhe ata hapen dhe nuk kemi fare pse i presim pra derisa ata të çelin. Një tjetër mënyrë, vodka plus luk çaj me sheqer janë përzierje që do ndihmojnë në jetëgjatësinë e lules. Unë fakt nuk e dija. Në momentin që lulet tua janë duke vdekur, në thonjza pra, pak vodka dhe sheqer do të bëjnë që ajo të jetojnë 1 ose 2 ditë më shumë. Pa, tre të parat vakt që përmendi janë edhe logjike. Kjo e katërta edhe mua po më surprizon, s'po merr të mendja që vodka përdoret për lulet. Vodka plus luk çaj me sheqer. Okej, okay, okej. Okay, përzier të dyja. Po, ajo në fakt. Një tjetër mënyrë është që të uitni orkiden tuaj në një kup akulli. Si fillim, duhet ta vendosni orkiden tuaj në një vazo me ple, por nëse nuk është akoma në një vazo, uiteni atë me një kup akulli në një javë. Akulli ka aftësinë të shkrijë ngadalë dhe kjo bën që lulja të mos vrishket. Në fakt, për lulën, pra për orkiden, shumë zonja mund ta ujisin dhe gabim sepse ja hedhin ujin si një lule normale, por orkideja në fakt është pak më e veçantë dhe nuk duhet ujitur në atë formë, pra ose në këtë formën e ujit, pra të kubit me akull, ose mund ta merrni pra lulen dhe ta zhytni pra në një tas me ujë dhe ta nxirrni. Pra kaq mjafton, mos i hidhni ujë. Unë them që si luleve të tjera, lulet kanë një kujdes shumë të madh, pavarësisht se duken kështu si gjë vogël thjesht ujit, por duhet një kujdesje shumë e madhe për sa i përket luleve. Jo, nëse diskutoj këtë, në fakt nuk diskutoj asgjë tjetër, në që edhe pemët komunikojnë me njëra tjetrën, pavarësisht se ne na duket sikur flasim vetëm ne dhe nuk flet kush tjetër, po komunikimi është edhe ata, edhe jam shumë dakord me jo vetëm me këtë segment që ti po e trajton, por edhe me faktin që shumë njerëz kanë lule nëpër shtëpi, por kujdesi duhet të jetë edhe te pyetjet që duhet i shtrojnë shitësve të luleve. Shitësve në momentin që e blen lule. Sepse si thelli ti, sasi janë këtë rast ndikon dhe në momentin që e blen diçka, gjëra e parë që duhet bësh para se ta blesh është marrë informacionit, them unë. Sigurisht. Mirë, një mënyrë tjetër është që të krijoni një rrjet me ngjitës transparent për të vendosur lulet në një vazo të cekët.
Kalem tek një këshill tjetër se si ju sigurisht mund ta bëni ambientin tuaj më të bukur me anë të luleve. Vendosni lulet tuaja në kupa ëmbëlsirash. Vendosja e lulave në kupa ëmbëlsira është shumë e këndshme për syrin. Mbushni ato me pletë, të cilët duhet të merrni nga një tokë e lagër. Sigurohuni të uisni ato një herë në javë. Si të bëjmë, se kemi edhe një pasiçëri këtu afër dhe u shikoja disa reagime në fakt kur thëti kështu ëmbëlsirash tash. Mos ndoshta ka një rrezik pa ops direkt. Ops, nuk jemi fakt në rubrikën e ushqimit, kështu që regjizori të jetë i qet. Jemi në rubrikën e luleve. Se po na bëhet regjizori edhe fanci luleve prej idesë të mëlçirave. Një mënyrë tjetër është të vendosni lulet të thara me kokë poshtë në një vend të ftohtë. Pasi lulet tuaja janë tharë, ato mund t'i bashkoni dhe t'i vendosni në ambiente të ftohta, si për shembull korniza të ndryshme. Në fakt ka shumë dyqane që këto lulet e thara ose trëndafilat, në fakt, i përdorin edhe si dekor, po ashtu të thara dhe ngjajnë shumë bukur. Jam shumë dakord, fakt, kjo është që një farë mënyrë është edhe si riciklim, ndër diku edhe tregon edhe kujdes ekstra, sepse tregon edhe përgjithësi për mos flakjen tetë, diçkaje që nuk e ka me rrezetimin e dikurshëm, po still. Por që ka një kujtim. Yeah. Mirë, një tjetër mënyrë që ju t'i mbani lulet të fresa është që të hidhni një monedhë në vazon e luleve tuaja, ajo ndihmon në freskinë dhe jetëgjatësinë e tyre. Monedha ndihmon në heqjen e bakterëve nga vazoja ku ndodhet lulet. Edhe këtë në fakt nuk e dija, shumë interesante. Duke se kam dëgjuar, po varet edhe te shifra, se ke njerëz që kujdesen shumë për. Mirë, një këshill tjetër është në qoftë se ju jetoni me partnerin tuaj dhe ambienti i shtëpisë është i arreduar me lule neutrale, atëherë provo ta dekorosh atë me lule të errta. Se të errta do vi? Po që të ngjajë më mirë. Okay. Këputni kokën e lules tuaj me shumë kujdes që të merrni petalet e saj, mund t'i përdorni ato për të kaluar sigurisht një banjë të këndshme në një vas të mbushur me trëndafila. Krijoni një buqet me lule duke i vendosur sa më afër njëra tjetrës. Në fakt ne kemi mësuar shumë edhe nga dyqanet e luleve, mënyrën se si ata informojnë sigurisht buqetat e bukura me lule, kështu që sigurisht teleshikuesit mund t'i krijojnë edhe vetë. Arredojni vazën tuaj qelqi me fjongo, tantela, kërcen për t'i dhënë sa më shumë karakter. Në fakt përveç vazove të thjeshta që kemi mësuar, tashmë kemi shumë vazo të bukura në fakt në pëlyqane, ku sigurisht mund t'i arredojmë me diçka të thjeshtë si fjongo dhe që sigurisht t'i japë një sy tjetër ambientit edhe vazos. Mirë, këtu ishin pak a shumë disa këshilla për sa i përket luleve dhe se si ne mund t'i arredojmë fakt vazot e luleve në mënyrë sa më të bukur që edhe shtëpia jonë të ngjajë më bukur. Por në fakt lulet nuk kanë nevojë për shumë dekor edhe gjëra sepse vetë lulet janë ato që e zbukurojnë shtëpinë. Jam shumë dakord me ty dhe shpresoj që ketë edhe një rritje të audiencës meshkujve sepse nuk kam i problem që ofse edhe meshkujt kujdesin për lulet. Ne nuk e kemi kështu në gen që të kujdesemi për lulet dhe të investojmë, por unë fakt jam shumë pro luleve. Edhe dekorimi i shtëpisë me lule dhe kujdesit, po do një minutazh të veçantë sigurisht, edhe do informacion shumë. Po, që në qëse s'kanë mundësi të mbaj një kafshë shtëpiake, unë do sugjeroja që të merrni një vazo me lule, lule naturale, dhe pse jo të jetë një përgjegjësi e juaj që ju të kujdeseni dhe kur të theni në shtëpi, pra të keni përgjegjësi pra të lulen. Se sigurisht do ju bëj të ndiheni edhe më mirë. Mire, kështu zëdhën të drejtonim këtë temë, në fakt në ndëshkoputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, por do rikthehemi në pjesën e 8 që kemi thënë atë temë në fakt që në fillim të pjesës së parë të emisionit, a është më mirë të shpenzojmë para në provoja apo pasuri materiale? Rikthehemi pas pak.